Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku si çdo ditë dhe ditën e sotme do të jemi rreth 1 orë në transmetim. Dhe sot do e nis programin me një letër që ka mbritur në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, ku një nën nga një fshat i Fierit na i ka dërguar këtë letër pasi fatkeqësisht ajo ka humbur nga kjo jetë të birin e saj dhe kërkon drejtësi. Do e hap zarfin me letrën e kësaj nëne, e cila i është drejtuar programit e emisionit Pa Gjurmë që kjo letër të lexohet në këtë transmetim live. Përshëndetje Odeta, po ju shkruaj sot si një nën që kam humbur gjën më të shtrenjtë në jetë. Djalin, nuk po ju shkruaj për akmarrje, por për drejtësi. Po flas sepse zëri i djalit tim, Alketi, nuk duhet të mbetet në heshtje. Alketi ishte 48 vjeç, por më shumë se 20 vite, a i jetoi në emigracion, në Itali, duke punuar ndershëm. Kur u kthye në Shqipëri, nuk kërkoi asgjë. Përkundrazi, kërkoi të bënte diçka të mirë për komunitetin ku jetonte. Pranë kishës së ndërnënasit në Libofsh, me lejen e priftit, ndërtoi një pengesë rrugore për të mbrojtur njerëzit nga aksidentet. E bëri nga zemra pas një interes personal. Pas një konflikti, djali im u sulmua dhe pasojat ishin tragjike. A i luftoi për jetën për muaj të tërë, por nuk arriti dot të mbijetoj. Që nga ajo ditë, jeta ime u nda në 2 pjesë, para dhe pashumbjes së tij. Ajo që e bën këtë dhimbje edhe më të rëndë, është fakti se drejtësia nuk u vu në vend. Autori u dënua me një dënim shumë të lehtë dhe sot kërkon edhe lirim për jetën e një njeriu, për jetën e djalit tim. Ngjarja ndodhi në mes të ditës, përpara kishës, por askush nuk foli, askush nuk reagoi. Historia e Alketit mbeti në heshtje, sikur jeta e tij të mos kishte vlerë. Sot po e ngre zërin për të thënë se jeta e djalit tim kishte vlerë, sa ai ishte njëri i ndershëm dhe se meriton të dëgjohet. Kam dëshmitar, dokumenta dhe prova. Jam gati të flas, sepse një nën nuk mund të hesht kur padrejtësia rrezikon të përsëritet. Ju lutem, më ndihmoni që historia e djalit tim të dëgjohet, që drejtësia të kërkohet siç duhet, që asnjë familje tjetër të mos përjetoj atë që përjetoj unë. Me respekt, një nën që kërkon drejtësi. Dhe në atë zarf ishin dhe fotot e të ndjerit Alketi, i cili në një moshë të re u largua nga kjo jetë. Nëna e tij, Vangjeli Voja, ka mbritur në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë. Ajo do të jetë me mua sot në studio dhe unë dua ta ftoj këtë nën e veshur me të zeza për dhimbjen, po mund të vini e dashur, për dhimbjen e të birit. Mirë se erdhe dhe ngushëllimet më të sinqerta nga ana ime për humbjen e djalit. Mund të uleni e dashur këtu. Do të ndihmoj unë, ulu. Dhe shikoj që ke varsën dhe foton e djalit. Djalin e, kështë djal të mirë shumë. Kështë shumë të dhimbës për djalin. Djalin, të filloj shpirtin e nësë. Do të pyes dhe do ma tregosh të gjithë këtë histori, por është mbushur një vit nga ngjarja e rëndë që ndodhi në atë fshat, që djali juaj u sulmua dhe fatkeqësisht humbi jetën. Se djali tim është Lat Shuli. Personi që ka kryer krimin. Po, nuk ka kryer krimin, kjo po dërgoj, është dërguesi, ka dërguar nipin e vet. Dhe ky djali është vrarë në emrin e Lat Shulit dhe në emrin e Nas Shulit. E ka thënë ai, ç'patë me xhajin tim. Dhe kjo ka thënë që ore kush je se s'të njoh, nuk e njifte. Ne kishim kohë, kishim ikur, ka këtë djalin në vjeç kemi ikur. Tha, pastaj pa marrë fjalën djali im, ai ka thënë, po me Nasin ç'patë. Nasi i ka thënë këtu. Këtu ka Anketi.
E ka goditur I me... dhe djali goditi këtu me grusht, me dorezë që ka patur, pa ta e fshehën. Djalim ka rënë si listë, ka këputra ortën, dhe i sportur truri 2 pënd. Dhe iku me vrapa i qunë dhe ka lënë atje djali tim të shtrirë. Ajo goditje ka qenë fatale Ai ka qenë. për jetën e tij, Po, ku ai për shumë muaj ka qëndruar në spital, por nuk mundi dot. nuk e qunë në spital, e lanë aty. Ishe me priftin krah për krah, ishe dhe një shoku tia. Më përpara ka shkuar te shoku tia dhe i ka thënë që ma bjerë ketin te lokal, ish një lokal atje në Ndërnenës. E dashur Vangjeli, kur ka ndodhur kjo ngjarje? Ju kujt data? Data 1 tetor. 1 tetor të vitit 2024. 2024. Dhe kur ka ndruar jetë djali juaj? Ka ndruar jetë 2 muaj i gjysmë më prapa. Që i bie dhjetor. Po, në 16. 16 dhjetor Po. të vitit 2024, ai hundi jetën në spital. Më lejo të ulem dhe unë këtu përballë teje dhe ta dëgjoj ditën e sotme historinë e të ndjerit Alketit, një 48 vjeçar që u largua në Ta mënyrë të fillojnë në padrejtë. historinë. Patjetër, dhe do të dëgjoj, sepse Ketit- zëri juaj do dëgjohet sot. Djali tim i ka ikur i jadi para 3 vjetësh. I vdiki. Ishte shumë i lidhur me teatrin dhe ndjente dhimbjen. Pasi varrosëm teatrin e këtij, pa shortin tim. Ky tha, sikur të bëre një diçka, tha që unë të kujtohet babi im. Dikush i tha mbyll një pemë, dikush i tha një gjë tjetër. Dhe ai me të mbolli, i ka thënë priv të mbyll një 6 pemë, të mira që të kujtohet babi im. Në mënyrë vullnetare, le të themi, ai vendosi të mbillte Të disa gjitha. pemë në shenjë mirënjohje dhe për babain Për e tij. baban e tij. Të tëra me djersën e vetë, me mundin e vetë dhe punon të vetë. Nuk i ka thënë prifti, hajde Keti, hap një copës këtu të ishe ferë. Pyll, shkurre. Po, Hajde hape këte, e mbille që të dush. Ke ka hapur Keti atë për 2-3 ditë, në krye 3 ka mbiri 60 rënjulli. Ne më të babit, ullin, portokale, gjitha, e mbushim me pemë. Dhe të quhet tha prifti Baçe Sokratit, me lejen e priftit. e qartë, në ambienti, le të themi, në oborrin e kishës. Në oborrin e kishës. Me lejen e priftit, ai bëri këtë bamirësi duke mbjell pemë. Pemë, 60 rënjulli. Pema me bëdhe tjera, po ullin e kryesorët. Sepse ulliri ka një simbol Ka të një veçantë simbol, për persona që largohen nga kjo Po, jetë. je e shenjtë. Po, Pastaj dikush i tha djalit tim, o Ket, nuk mund ta lesh ti pemën, bëj një port në emër të babit, po se s'kishe kisha port, ishe pa kish, pa port kisha. E tha, e bëj tha ky. Pa mbarur fjalë, ta i ke i tha, ka hedhur kolonat, pe ka marrë leje priftit Fierit, i ka dhe priftit dhe nenas, beje Keti dhe verë qatë dush. E mirë, pastaj nuk ishte drita kisha, nuk ishte ujë, që lashin duart kush varrosës e kush ikte, kush vinte. Nuk ishte ujë. Futi dritat, e bëri rrugën me dritë, e bëri portën me dritë, bëri portë mirë. Që atë me e rrethoj kishin me drita anë për qark, me mundin e tij, punon në Itali. e dashur Vangjeli, djali juaj i ndjeri, përpos që në mirënjohje të babait, po bënte Po, në mënyrë vullnetare një bamirësi, po ndihmonte edhe komunitetin e atij fshati që Po. ajo të kishte drita, të kishte ujë, të kishte një port, të kishte pemë. Po, ujë 24 orë, e bënde me 2 qezma, me 2 ato bote. I ka vend qunim, ka vend dhe foton e babit në port, ke beri vetë, dhe ka thënë, dhurat për kishin, në kujtim të babit. E qartë, kuptoj. Pastaj ka ikur, një muaj e gjysmë, një vit e gjysmë ka ikur në Itali, dhe më tha, mamu s'do vinë, tha, se këshin për shpyrtin e babit 2 vit e gjysmë, unë nuk do vinë këtë radhë, se duhet bëj 2 gjera të bukura të kisha. O, ketë leri, thashë, këto se s'na do në gjithë, e dinjë se s'na do një gjithë. Do bëj dhe këto 2, tha, nuk bëj me. Do bëj 2 kolonat bukura të kisha. I ka ma leje priftit Fierit, se ata po e mojhojnë të shi. Priftit në nenasit, bejo Keti, ka thënë, priftit qatë të dush dhe veç qaj e mbri të dush. Nuk është nevoje, ka thënë, ku do bëj 2 kolona. Ato materiali Keti tim ka ardhur nga Kina. Erdi në Pra, Itali. gjithçka i e bënte me paratë e veta për Tëra. të ndihmuar, le të themi, komunitetin ati fshati ku ishit lindur dhe ishit rritur aty. Të tëra me dirsën e vetë, me mundin e vetë. Asë një ndim në kërkonte, vetëm mite një punëtor që në ndimonte. E mirë, beri këto kolonë, beri të parën kolonë, i ka ngellur një karrocë me beton. Dhe i ka thënë prifti, ku ta hedh të karrocë me beton? I ka thënë prifti, hidhe këtu në gjadet, se më vinë nga djelorja, makinat me shpejtësi, e desh mu vran 2 gra. E hodhi, po se mbushit të gjade, gjysma, shkon kjo latë shuli, dhe i thot, kush e ka hedhu këte? Quni im si me të keshur, dhe me i gëzim se s'kur da lavderonte. Unë, tha, kjo e kam hedhur.
ti i ke hedhur, tha, prishi, se po si prishi ti do t'i prishun me jashtë e me brenda, dhe t'kishe që kështë e bërë djali im. Ky person që ju po e përmendni në këtë transmetim, çfarë funksioni kishte në atë fshat që le të themi i jepesh e drejta ti prishte të gjitha këto ndërtime që djali juaj i kishte bërë me shumë dashuri për vendin e tij, në shenjë të këtij të babait të ndjer. Ishin si familje, ishin megjithmend familje shumë dashakik. Nuk donin që ti di benjemi, që ti dukësh, nuk donin asnjë. Si përfundim, i zen me këti dhe ka ikur, ku vjen të nesme, kalon prap aty. Aty, i kalon, këti tim i murën telefonin një ditë më para. Di këtë ky urdhroj që i murën telefonin, mos shikoda se me qa e ben ky këtë punë që ben këtu. Dhe këti im kishte një kem në makinë, të kontrollon dhe për telefonin, një kem e që shtrisë këtë makinë me një derë. Ky vjen kem dhe edhe i kalon këtu këtit. Bi kem, dhe këti im ku vajtë e spita kështë një vërim, ju dhe gjishti kajtë, kështë ju kamaleci motorët. Pra, kjo është data e ati tetori. 2 ditë para. 2 ditë para se të ndodhej, le të themi, goditja fatale që i mori jetën më pas. 2 ditë para nisi konflikti mes djalit tuaj të ndjer dhe personit nga fshati, edhe njëre përmendim emrin e fshatit? Emrin e fshatit. Ndërnënas, që e merr Libofsha. Po, e merr Libofsha, Kishte një vërim nga kamaleci motore, kur shkoj lartë, i kishte hyrë kamaleci këtu. Dhe i kishte një vërim dhe në thanë doktorët, tëra plak për shërohet, kjo nuk për shërohet. Se qa ishtë, kër e borë vesh në kamaleci ke hyri tja, i futi ke. Në atë ditë që ndodhi konflikti, pra, le të themi patin për plasit e para 2 ditë për para se a i ta godiste, djali juaj ndjer, apo dikush nga familja, shkoj në polici ta denoncon të këtë ngjarje? Nuk vijëm dhe ishim krushk, ishim mik. Ata lloj krushk ishtë në ka bërë djemën, kur ka qenë këti 5 vjeç. Kam bërë një drek shpije, dhe unë ngritë të gjithë shnetrat, mbaroj dreka, fund, tha njeri nga plekët, kam e shneta nuk ka. E tha që tha, ngrim shnetin e alketit, 5 vjeç. Kjo nas shuli i vlajladit, me një tjetë ngriti shnetin ve hoxhës nga dera. Këta në kjo shet nga dera, se kishe gati 20-50 veta, brenda kishte plot. Personat që kanë goditur djalin tuaj që i kanë marrë jetën, jeni krushi prej vitesh me ta. Prej vitesh, krush, prej vitesh. Dhe qa bej, njeri ngre shnetin e ve hoxhës, kjo tjetë i shnet e këtë tim. Dhe kjo që ngriti shëndetin e djalit tënë për para shumë vitesh, kjo ishte 5 vjeç, kjo ishte ai që i mori dhe jetën. Jo, kjo ishte baba im. Që ngriti shnetin e djalit. Nas shuli me një tjetë shnetin e ve hoxhës. Ati u bë një rëmbulje, ca e pin, ca e se pishne dhe hoxhës. Atëre u bë 25 burra i kanë verë në listë t'i përjashtonjë nga shoqëria, se ishe me 30 fronde atëre. U hoqën 30 dhe fronde, u bën kuda. E qartë, flasë për para viteve 90 në sistemi komunist. Prap, mbas ka një vitesh, prap kjo njeri mua më vret djalin. Mbas 20 Keni pasur konflikte, le të themi? Ja, ikëm ne nga i fshat. U larguat? Po, u larguam dhe i cako Libofsha, Libofsha janë tira. Keni që në konflikt për gjatë? Ishim në konflikt, nes bëm asë i gjë atyre. Po ishim krushk, ishim mik, si ishim konflikt. Kishit dhënë, le të themi? Tani ata mas e kam bajtë ata konflikti, për i natë se ne punojnjëm. Por para se të ndodhte ngjarja me djalin tuaj dashur Vangjiliqi që humbi jetën nga kjo jetë, ai ish krushku, le ta quajmë, ka pasur konflikte me ju, keni pasur kontakte të flisim fare. Nuk keni pasur kontakte. Jo, nuk flisim. Ka qenë një konflikt ndër vite mes familjes tuaj dhe asaj familje dhe kontaktet ka qenë zero. Dhe me të motën e tyre që ishe kunata ime, nuk flisim, u larguam. Nga jo, u larguam nga sherri, nuk do një muhabet. Por, do qëndrojmë të dyja së bashku, pasi më duhet të bëj një shkëputje të detyrueshme në këto momente për të kaluar në një këshill biznesi dhe rikthehemi sërish në studio me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur dhjetorin e vitit 2024, ku një 48 vjeçar me emrin Alket humbi jetën nga një goditje e rëndë nga një bashkëfshatar i tij dhe nëna e tij në studio. Dhe unë e kuptoj dhimbjen tënde. Vjesh për djalin e kisha Flori. Por dhimbjen mundohu ta kthesh në forcë, dhe pse është e vështirë që një nën... Jo, se them këtë tash, të fillojnë plas. Ja, kalojmë më mirë në hapësirën e reklamave dhe rikthehemi. Mirë, jemi rikthyer në studio dashur miq, ku ditën e sotme po trajtojmë një histori, një ngjarje të rëndë të ndodhur konkretisht dhjetorin e vitit 2024, ku një 48 vjeçar me emrin Alket Voja
u goditu, plagos rënd nga një bashkëfshatar i tij dhe humbi jetën pas disa muajve, konkretisht pas 2 muajve gjys, në 16 dhjetor të vitit 2024. E ftuar sot me mua në studio është nëna e tij, e cila po rrëfen këtë ngjarje të rëndë. Atëre, e dashur, e lam bisedën tek fokusohemi te data 1 tetor, ku djali juaj u godit rënd nga këta persona dhe le të themi përfundoi më pas në spital. Një ditë më para ky lat shuli ka shkuar, kur I futi motorin në këmbë, ka shkuar te xhaxha Kitit dhe ka thënë që ka ai nipi jot me mua. Po ku di unë kështu ngë çka keni juve. Mirë, kam edhe unë 2 nipa. Në formë kërcënimi? Po, I kam dhe unë 2 nipa. Janë të dëshmuar atëherë, po këta nuk e tresin dëshmitarët. Edhe të nesme dërgoj nipin, që vetë beri këte që beri, e këlloj, mu këtu se djali imi ishte u ku ishte, a I ka kishte. Nëse vërtet djali juaj mund të kishte bërë një ndërtim, le të themi në një ambient kishe që I përkiste komunitetit, këta njerëz nëse nuk ishin dakord mund të njoftonin policin dhe janë autoritetet, institucionet ato që vinë dhe e prishin, nuk mund ta bëj vetë qytetari nëse nuk është dakord. Dhe prandaj të pyeta, a ka patur ndonjë njoftim në institucione, në polici për ngjarjen dhe konfliktin që u shkruar? Neve jo, ne s'kemi vajtur. Por prifti si reagoi në gjithë situatë, I cili ka qenë në djeni? Prifti këte se pyesin, këte e thirin polici këtë prifti sa herat atë priftin e ndërnenasit. E thirin e... Se nuk e justifikon, ndërtimi qoftë dhe pale nuk e justifikon vrasjen e djalit, në mënyrë absolute nuk ka justifikim këtu, kur kemi të bëjmë me ikjen e një njeriu nga kjo jetë. Jo. I thoshte, pse s'ke marrë leje nga komuna? I thoshte, ishte dhe kryeplak u fshatë kjo nik ndini. Pse s'ke marrë leje, po na flasin që ke një ndërtim pa leje, 2 kolonat bukra. I buri krykja drita, I beri jetë bukur shumë. Edhe kush ka thënë, do ta them, thot kryeplak u fshatë, kur ti mbarosh. Kur ti mbarosh të kolona, djalin ti me vran. Së kur janë gjithë në bashkëpunim, I nuk donin, ke djalin të bende gjerat bukra, mos kujtosh. Mendoj unë të shi. Dhe me e kekja ishtë që a ju dënua shumë pak. Dhe ndalemi pak, më rrëfet çfarë ndodhi në 1 tetor. Djali juaj ka qenë tek ajo kish, I cili po bënte këto punime, që vazhdoj ta theksoj, është fatale, edhe nëse ai mund të kishte bërë një ndërtim pa leje, nuk mund t'i merret jeta askujt. Ka institucione që vinë, flasin, e prishin, nuk e prishin, është të mirë komunitetit, apo nuk është të mirë komunitetit, por kjo nuk të bën që ti të marrësh jetën dhe të godasësh, të dhunosh një person, ndoshta ai nuk ka pasur qëllimin për t'i marrë jetën, por e ka goditur, po pa menduar që ajo goditje do të ishte fatale për alketin tuaj dhe I mori jetën. Ju si e keni mësuar ngjarjen? Çfarë ka ndodhur në 1 tetor? Çfarë ka ndodhur në 1 tetor? Si e ke mësuar ti ngjarjen? Çfarë ka mësuar Zezanen? Unë isha shtëpi e prisja. Se shkoj kam pak punë, tha ai, dhe po vi, dhe do ikim Tiranë, do vim këtu në shtëpi këtu në Tiranë. Po? Kur vjen mua, vjen habi që u vranon në 8, mua më thonë 2-3. Të drejtë. Me prisja djali, se s'kisha as telefon. Kur i ku mbjes, u kthy dhe një nga rruga, edhe për kafoj, më puthi. Thashëm pse u birë ktheve, harrova ta konja aty se s'kam telefon. A ishte puthja si? Ule edhe ti kokën, dhe ashtu se si arrinja nëna të puthja. U dhe ty t'ja një herë nëna. Iku, dhe s'më këthujve djali, e kam vjetur në spital të Shtrirë. Goditja ishte kaq e rëndë sa solli dëmtime të më... Këtu, kush doj këtë tjetë dhe mbulli këtu, po e goditja dhe a I bje poshtë. Jo djali im, që ishte një kujtale ca djali. Dhe midhat e la atje dhe shkuan të motre tyre, ke I shkunata ime, nuse xhaxhajt Ketit, dhe I thanë, e vram Ketin për 3 familje. Qa u këshën për e Ketim, s'ja dynde as dyrë të shpisë. Se Ketim rrinte në Itali. Dhe kanë qenë bashkëfshatarët ata që kanë njoftuar autoambulancën sepse ai e ka goditur dhe e ka lënë aty. Ka pru deri në Libofsh. Në Libofsh, Ketim ka që i fuqishëm. I hodhën uje për mene, e pru deri në Libofsh me makinë. Ka qenë I vedishëm, le të themi, pas goditjes ka qenë I vedishëm. E pru deri në Libofsh, e mbajtë sa mbajtë pyeste policia, bendet. E që në Fjerë. Në spitalin e Fjerit? Fjerë. Asgjë se këshim bërë spitalin e Fjerit, kur e morë pas 3-4 orë, kur e këshim parë që ishte posturor truri dhe shekputra orta, pas ta ka njësë të direkt. Në Rogozhin që unë im ka dhe një jetë, ishte kështu, pas ta ishte në koma të thellë. A I ra në koma po në datën 1 tetor? 1 tetor, ra në koma.
Dhe nuk u zgjua më derisa dha... Në Rogozhini ka ndaluar zemra atje, i ra infrakt edhe pastaj mbaj me tubacione mbaj djalin. Dhe kam pritur në spitalin e Tiranës. Në spitalin e Tiranës, Spitali ushtarak. Po. Dhe aty ka qëndruar deri në 16 dhjetor. Deri 16 dhjetor. Nene tje ka qenë 9 ditë atje. Flijem natën jashtë. Prisjem se s'më besohesh që do mikte djali, thoshe, do më ngrihet djali se më vran tërë të kishës. Beri punë për kishën, ishe njeri u mirë. Nuk më ngriti, beri luft për jetën, nuk më ngriti djali. Fatkeqësisht ato tuba u hoqën në 16 dhjetor, ai dha shpirt në spitalin ushtarak dhe ka qenë data dhe do mbetet data më e dhimbshme për familjen tuaj për largimin e Alketit. Nuk ka më të dhimbshme. Nena priste atje ishe, nena priste këtë zgjohë quni. Gëzojmë këlluan të pak kërpikët, ke nena përluan kërpikët quni. Më ka marrë dhe njëherë dorën, kur e ka pa dorën fort, më ka marrë dorën ma hodhe këtu. U shpirti nenës të shë, mos të regoni gjese, na mi të djali nga sytë dhe nuk do shërosh. Ka ka bërë djali im. Ai ishte, nuk fliste, por të ka shtrënguar dorën. Më shtrëngoj dorën fort dhe ma pruri këtu. Te krahërori. 2 ditë jetoj pas asaj, s'kishte me, kur e ngrinja unë që i këputur. I thaj djali. E dashur, historia është e dhimbshme dhe momentet e trishta që tregon nga spitali janë vërtet të rënda. Le të themi ishte ai përqafimi i fundit që ai të dha 2 ditë përpara se të largohesh përgjithmonë nga kjo jetë. Atë ditë më ka dhënë përqafimin e fundit. Gjithmonë të mbende kafe dhe harroj. Se i morën telefon, harroj se ishte diu se s'më tregonte shumë njëra për dhe kaq më ka thënë, ma nxiu jetën e Laçuli. Thashë mos ja verveshi bista, ja njerëz të keq, nuk janë njerëz të mirë. Gjithkohë kështu na kanë bërë. Por dua të pyes, ka qenë i martuar, ka lënë fëmijë djali? Jo. Ka qenë beqar. Beqar, këtë zishja gjithë me djalin vetëm për një nuse. Për një nuse zishja. A i thoshe dale, rrim të andeja, dale. Se ka qenë prej shumë vitesh në emigracionin djeri në Itali. Në Milano Milano. Por, pasi, le të themi, e përsollët në banesën e fundit, dhimbja e madhe, e kuptueshme, jo vetëm për ju si nën, por për të gjithë familjen tuaj, më pas ju filluat betejën ligjore. Po. Këta persona u ndaluan që në momentin që ai e goditi në 1 tetor, sepse djali juaj jetoi edhe 2 muaj e gjysmë dhe më pastaj ndroi jetë. Këta e arrestuan gjoja që ky e dorëzoi vetë, pa ai nuk ishte dorëzuar vetë. E ka vranë 8 mjezë djalit tim, kanë marrë policia në 8 darkës. Këta e bën tash me gjithë shoqërinë këta, se janë ka të bëjnë çik partia. Edhe e mundë dhe tha që u dorëzua. I bën me gjykim të shkurtur, i bën kënik ndini, ka bërë një, kur thot një deklarat, atë ka thënë djali mirë, prindi mirë, është djali mirë për baban, për nenën. Dhe me thënë e lecuon shumë. Kurse neve ne ishim të zënë me spitalin, nuk bëm. Pra, ai është gjykuar dhe është dënuar gjatë kohës që Alketi ka qenë në spital, ende nuk ishte vdekur. Kishte vdekur Keti. Kishte vdekur, e qartë? Mas pastaj u fut në thirrën 2 ditë para se të... Ju keni qenë... Besh gjyki në thirrën për gjyk. Po, keni qenë pjesë e kësaj seance të fundit që u mor vendimi. Unë nuk mendoj një se Keti im, do thoshin që, i kishtë një ka qenë drogmen, e shpirës droge, dhe me dhe kështë ullu, ati ja ullun, dhe kurse Keti tim flisin, nuk flisin aqë mi për qunin tim atje, të gjukata. Ky prokurori të ashtë nga kështë berë, gjykim të shkurtuar. Ky Kristi Çakaj, një Kristi nga Vjorgji, nga Fieri. Prokurori që kishte çështje. Gjykim të shkurtuar. Edhe nga gjykimi i shkurtuar përfiton të ky 7 vjet. Nga 7 vjet, njeri kishte ikur se 6 muaj kënde një Keti në koma, kështu Keti pa vdekur, mbas 6 muaj në thirrjen e vet. Iku 1 vit, i kanë ngelu këtje 4 vjet. Iku dhe 1 vit, i kanë ngelu 3 vjet. Pra, personi që i mori jetën djalit tuaj, nga ajo goditje e rëndë e 1 tetorit, u dënua nga gjykata me sa vite? 7 vite. Shkalla e parë. Shkalla e parë. E dënoi me 7 vite. Ndërkohë, ju këtë vendim sigurisht nuk keni qenë dakord. Jo, s'isha dakord. Sepse ju po më thoni që ati ti ka ngelur dhe sa vite burg? Ati du të keni dhe 3. Dhe 3 dhe si ka më pak do ketë se bëjnë dhe këto, janë këto falje që janë këto. Amnistit e ke fjallën. Amnistit. Por, në momentin që shkalla e pare dënoi me 7 vite,
burgim, personin që i mori jetën djalit tuaj, ju me avokatin tuaj e apeluat këtë vendim? E çuat në Vlorë? Në apel. Po, në gjykatën e apelit në Vlorë. Procesi në gjykatën e apelit ka nisur, është në proces? Procesi, aty u be, e lanë me aqë. Avokatin tonë nuk e lanë të fliste një fjalë, foli për s'poli 2 fjalë. E lanë me aqë sa la gjykata Fierit. Prap me 3 vjetë. Pra, edhe apeli la në fuqi vendimin e shkallës së parë të Fierit, që ai të dënohesh vetëm me 7 vite burg. Por gjykata vendosi me 7 vite burg me çfarë motivi? Për një vrasje? I ka hequr një grusht. Një grusht, vetëm me një grusht. Se kur ai grusht ka rënë këtu. Mirë, sa të bëjmë i gati që e di që të ka marrë malli, të besoj. Por dua që dhimbje ta kthesh në forcë dhe do jemi të dyja edhe në minutat në vijim dashur për historinë e djalit tuaj, por më lejo të kaloj në një hapësirë në reklama dhe do kemi edhe vajzën tuaj për të na shpjeguar më shumë për atë vendim gjykate që edhe apeli la në fuqi shkallën e parë ku personi që e goditi 48 vjeçari, një goditje që i mori jetën, fatale kjo goditje, u dënua vetëm me 7 vite burg. Kalojmë në reklama dhe rikthehemi. Mirë, jemi sërish bashkë dashur miq, ku ditën e sotme redaksia e emisionit Pa Gjurmë po sjell historinë një ngjarje të rëndë të ndodhur në 1 tetor të vitit 2024 në një zonë të Libofshës, ku një 48 vjeçar me emrin Alket Voja u godit nga një bashkëfshatar ku kjo goditje ishte fatale dhe atit i mori jetën. Nëna e tij ndodhet me mua në studio, e cila po rrëfen momentet më të vështira që ka kaluar me të birin e saj, dhimbjen që po përjeton kjo nën dhe familja Voja për humbjen e Alketit dhe kërkojnë drejtësi pasi autori u dënua vetëm me 7 vite burg. Ndërkohë që mbrapa kamerave kam dhe motrën e viktimës dhe dua ta përshëndes. Përshëndetje. Shëndetje. E dashur, ndoshta nëna për shkak të dhimbjes nuk mundet dot na i shpjegoj çfarë ndodhi me shkallën e parë dhe me apelin në Vlorë. Pse u dënua vetëm me 7 vite burg? Ta filloj nga 1 tetori kur si ka vajt vllai im në punë, ka shkuar ke kisha, pasi ka takuar mamën, ka shkuar ke kisha, edhe pinte gjithmonë kafen me priftin atë Aristir, quhet prifti. Po. Dhe ja bënte Keti vet kafen si kishte qef i shkreti, se ishte ishte nga gjitha anësh unik, nuk gjen si Alketi im, po të pyesësh. Ky Lorenz Shuli, vrasësi i vllait tim, ka shkuar ke lokali dhe i ka thënë shokut Ketit, ma sill Alketin këtu për ta pyetur për debatin që ka bërë dje me xhaxhan tim. Domethënë është paramendim 100%. Ky ka thënë, ik se Keti nuk ka bërë gjë, sa e ka shar xhaxha jot dje, Keti nuk ka thënë asnjë fjalë, vetëm në fund i ka thënë, ku ti kesh se po flas kështu Oladi dhe ti bashkë me Nasin. Kaq. Ka qenë ofendimi vllait tim. Po. Shkon prap ke shtëpia e këtij që morin telefon dhe i thot ku është Keti? Keti ishte brenda në kish. Pas disa minutat Keti del me priftin me duan xhepa se Keti ka punuar bodyguard në San Siro në Itali, 25 vjet në Milano. E qartë. Ashtu. Ka ardhur aty, Keti nuk njifte as këtë Ladin, as këtë djalin Lorenzin. Vjen aty me makinë, ndalon, Keti rrinte se kishte mënyrën e tillë me këmbë të shkëmbyer dorë në xhepa. Ka vajtu atje, ka thënë, si jeni, kush i ka bërë këto? Unë ka thënë Keti gjithmonë se nuk e njifte. Dhe i shketi, sikur thoshe, sikur t'i bënte qefi se për komunitetin po punonte, nuk po punonte për veten e vet. E kuptueshme. Dhe i ka thënë, pse ke bërë sherr dje me Ladin? Debatuam, kishte thënë Keti, më shau, e shava. Po me Nasin. Keti ka thënë kështu siç ka qenë, po ti, kush je? Kaq pa mbaruar mirë, thot priti, se e kam pritin. Siç ka thënë, ka nxjerr grushtin me dorë por ka qenë shumë i shkutur nga Keti dhe ka qelluar këtu. Keti siç ka qenë me dorën xhepa, nuk ka patur mënyrë të mbrojtë, ka rënë dhe i shukur 2 herë në tokë. Dhe ajo goditje ka qenë fatale, por përfundimtare. Kjo ishte. Për shkak të minutazhit, dua të më thuash shkurtimisht betejën me drejtësinë. Shkalla e parë e dënoi me shumë pak vite burg. Ata më që këtë sa i lavdëroi thotë që kemi kërkuar falje, kemi bërë këtë, kemi bërë këtë, nuk kanë bërë absolutisht asgjë, vetëm 4 rreshta dhe 2 fjalë në WhatsApp ku nati i tij. Më ka shkruar mua. Kaq është falja e tyre. Falja e tyre do ishte nëna e tij të rrinte me nënën time në spital, të qante, nuk po them të kalonin, bënin shpenzime apo diçka tjetër, po të rrinte me këtë. Djali jot në dhe, çunim në burg. Kjo ishte fjala e një nene që kërkon lirimin e djalit, për shkakun që mund të ulesh edhe zemra e kësaj nene, se që ulet kur,
po bën tër planin me avokatin, me të gjithë në shtëpi, e tërgoj të gjithë historinë dhe vati policia në darkë të arrestoi dhe ai thotë që u dorëzova vetë. Është gënjeshtër, se është shkruar në dosje. Ta fillon ke dosja tani. Fjala e tij ka qenë ngajtusia. Kisha frikë se nxori duart nga xhepat. Për vendmbrojtje, pra e kam goditur për vendmbrojtje. Kjo ka qenë. Keti ka nxjerr duart nga xhepa, ky ka këtu za qellonte Keti, që Keti po ta qellonte ishte larguar një hap. Jo ti rrinte një pllëmar për ti se njifte. Keti im ishte. Pra, ai është shprehur që unë e kam goditur sepse jam vetë mbrojtur duke treguar se viktima mund të ketë tentuar për ta goditur. E qartë. Prandaj e pyeta edhe në nëntuaj për të na shpjeguar këtë pjesë sepse ishte e rëndësishme që pse ka ai vetë mbrojtje, sa shu i duhet atij, pas ka kë vetë mbrojtje, se po kë djali me dukem kështu dhe dur në xhepat. S'kishe qa mrohesh me djali. Po, mirë, jemi rikthyer në minutat e fundit dhe diçka të fundit përpara se edhe nëna të japi një mesazh. Për vendimin e gjykatës, më thatë që në shkallën e dytë keni thërritur. Në shkallën e parë nuk na kanë thirrur, kanë bërë unë kam marrë dosje dorasi, që s'duhet ishte, nuk është normale. Pastaj bëm apelin në Tiranë, në Vlorë keni bërë apelin. Në Tiranë. Në Tiranë. Po, aty është apeli. Brenda gjyqit Alketit janë bërë 3 gjyqe, nuk e di është normale apo s'është normale. Na thirrën e ulëm neve. Maroj një gjyq, maroj tjetër, pastaj në radha në gjyqi tret. Nuk e di është normale. Dhe u la vendimi i shkallës parë në Fier. Kjo është për Alketin që ka bërë shteti drejtësi. E dashur, ne e prezantuam sot për këtë historinë e vllait tuaj, të jap ngushëllime të sinqerta në emër të emisionit Pa Gjurmë, por ke një mesazh. Unë dua vetëm drejtësi, shteti të bëj drejtësi. Duhet të kthehet gjykimi edhe një herë në shkallën e parë të Fierit, me gjykatës të tjerë, me prokurorë të tjerë, se Kristi Jorgji nuk bën mbrojtjen e vllait tim, por ka bërë mbrojtjen e vrasit duke thënë është qelluar në kokë, që koka është organi më i mbrojtur se ka kafkën. Qa kuptojmë ne me këta? Do më bëri mbrojtjen e vrasit. Mua më ka thënë shumë prokuror, se kur dhe diçka të vogël, ai vdiq, ajo nga jo vdiq. Humbi jetën nga goditja. Nga goditja. Dhe të falenderoj që ndryve në program ditën e sotme për të na sqaruar këto detaje, dhe do ta mbyll me një mesazh si një nën që do të them në diçka. Ka të drejtë prokurori që të prishin kollonat pa thirrur nenën e djalit që deri gjatë punë. Unë t'jap një mendim si gazetare, por jo si një duhet ta dëgjojnë prokurori këtë. Person që i përkas ligjit shqiptar. Kush është mesazhi juaj? Të thirret Latshuli me gjithë të vllan, se në emër të vllait të ish vrave në emër të Latshulit, kur thua po me nasin çpatë dhe bam, në emër tyre është vrasja ata dërguesit, 2 vëllezër. Edhe dua drejtësi për djalin tim të thirrën dhe dëshmitarët. S'janë thirrur as me vend dëshmitarët. Unë të falenderoj që të pata në studion e emisionit Pa Gjurmë, uroj dhe shpresoj që dhimbja juaj të kthehet në forcë dhe uroj që drejtësia të shkojë në vend për djalin tuaj që e mban aty në qafë. Shumë faleminderit. Mirë dashur miq, me këtë histori të dhimbshme kemi ardhur në fund edhe përmes ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndruat me mua. Takohemi sërish bashkë nesër me një tjetër histori.